Në redaksinë e revista Klas, mbritën foto nga fansa që pretendonin se Sara Hoxha kishte qenë në një koncert të Ledri Vulës në New York, gjë që është mohuar më njëherë nga menaxheri Ledri Vulës, Faton Shoshi, i cili kontaktoi duke mohuar lajmin. Ai tha se Sara nuk ka qenë në New York e për më tepër konfirmoi se Ledri dhe Sara nuk janë më bashkë. Fatoni tha se ata i kanë dhënë fund romancës së tyre, por ruajnë një raport korrekt për hir të vajzës.